Sot do të përgatis një bukë misri me presha dhe karota. Është shumë e shishme. Do të na duhen këto përbërës. Këtu kemi 3-4 presha, pjesa jeshile e tyre, e gjetheve, 2 karota, të cilat preshat i kam prerimët, kurse karotat i kam grirë në rende. Këtu kemi 2 gota ujë me miell misri, por ky është pak më i plot, kështu më i grirë, më trash, dhe përdoret për bukë. Do të përdorim qumësht, gati 150 ml me qumësht, 100 ml me vaj, 2 vezë të plota, pluhur pjekje dhe kripën dhe piperin. Në një digan do të vendosim 2-3 lugë me vaj dhe këtu do të shtojmë preshat dhe do t'i zbutim për pak në një temperaturë të mesme. Dhe karota do t'i përzjej mirë derisa të zbuten. Në një enë më të madhe do të vendosim 2 kokra vezë. Do t'i përzjejmë, do të shtojmë kripën, piperin, vajin, qumshin. Do të shtojmë këtu, pasi t'i kemi përzjerë mirë, edhe miellin e misrit, dhe me miellin e misrit do të shtojmë edhe pluhurin për pjekje. E vendosim pluhurin këtu tek ena ku kemi miellin e misrit. Vazhdojmë përzjerjen mirë e mirë. Këtu do të shtojmë miellin, duke i përzjerë. Dhe pasi të jetë skuqur, të jetë zbutur mirë preshi dhe karota, do të shtojmë edhe preshin dhe karotën. Pasi ka kaluar 5-6 minuta, që e kemi dhënë për të zbutur preshin edhe karotat, i heqim, i kemi gati dhe do t'i shtojmë në enën ku kemi miellin e misrit. Masën me miell misrit të cilën e kemi vendosur në fen qelçi, e kemi përzierë të gjithën mirë dhe kjo duhet të jetë një masë e tillë e derdhur, jo e thatë. Nëse do të na duhet më qumësh, mund të shtojmë që të kemi këtë lloj brumi të përgatitur, të tillë, të lëshuar. Këtu do të shtojmë edhe preshin dhe karotat. Meqense preshi dhe karotat janë goxha të ëmbla, mund ta provojmë këtë masë brumi, pasi e kemi përzierë mirë, e provojmë edhe për krip. Ndoshta ka nevojë për krip dhe duhet të shtojmë edhe krip nëse do ta duam më me krip. E përzjej mirë dhe e kemi gati për ta vendosur në tavën ku do ta pjekim. Pasi e kemi përzjerë mirë, që të shkojë gjithandej të gjithë përbërësit, e vendosim në enën ku do ta pjekim dhe e hapim mirë. Pasi e kemi shtruar mirë në të gjitha anët e tavës në mënyrë të rregullt, e kemi gati për ta pjekur në furrë. Furrën e ngrojmë më përpara në temperaturën 200 gradë dhe pasi vendosim tavën për ta pjekur, e ulim temperaturën në 170 gradë dhe e pjekim për afro 30 minuta. Kemi të përfunduar edhe bukën me presh dhe me karota, e kemi pjekur, po ta shohim sepse e kemi edhe tavën qelçi, është pjekur në uniform në gjitha anët një lloj. E presim sipas dëshirës, mund ta presim si të duam, duke e lënë që të ftohet pak, në mënyrë që ta presim pastaj dhe të dalin në formë më të rregullt, mos na prishet. Ja pra ku e kemi gati me recetën e ditës së sotme.